Me heqjen e masave, udhëtimet jashtë vendit janë shtuar. Sezoni i verës sjell shtim të fluturimeve edhe për shkak të kthimit të emigrantëve në Shqipëri për pushimet verore. Çmimet e biletave, nëse priten disa javë më herët nga udhëtimi, janë relativisht të lira, por fluturimet janë një kaos. Wizz Air, kompania që ka hyrë në tregun shqiptar si një linjë me kosto të ulët e përrjedhoi ndër më të përdorurat, ka një sër problemesh me udhëtimet. Vonesat me këtë linjë shkojnë në disa orë ndërsa pasagjerët njoftohen në minutën e fundit. Njerëz që presin në radhë të nisen, të moshuar, të sëmurë, fëmijë që qajnë, kjo është pamje që të ofrohet zakonisht në aeroportin Nën Tereza me linjen Wizz Air, ndërsa udhëtimet nga Shqipëria drejt vendeve të tjera janë ata që kanë më shumë vonesa, edhe fluturimet në kthim janë gjithashtu një kaos. Udhëtimi nga Milano drejt Tiranës i datës 20 qershor, ndonë se ishte i planifikuar në orën 21:45, pati disa orë vonesa. Siç duket, korrektësia është diçka e pamundur për kompaninë Wizz Air. Udhëtimet e lira me kompaninë Wizz Air, me sa duket, kushtojnë më shtrenjtë.